tëhën, Oda e Hotelerisë dhe Turizmit të Kosovës, Departamenti i Estradës është duke mbajtur një konferencë për media. Se çfarë thuhet në këtë konferencë, na tregon Sara, të cilën besoj tashmë e kemi në lidhje direkte. Sara, përshëndetje. Përshëndetje të uta për ju dhe gjithë shikuesit të ATV-s. Atëherë siç është paralajmëruar që nga ora 12 Oda e Hotelerisë dhe Turizmit të Kosovës po mban një konferencë për media këtu në zyren e tyre me kryetarin e Odës zotri Hysen Sogojeva, drejtori i departamentit të estradës zotri Afri Muçiqi dhe drejtori ekzekutiv i Odës Sade Gashi. Atëherë për të kuptuar më shumë se për çfarë bëhet fjalë dhe për çfarë po mbahet kjo konferencë për media, pa u mbërkohë unë po a kaloj fjallën zyrtarve të Odës të cilët janë këtu pranë meje. Përshëndetje media, përshëndetje shumë që jemi përgjithë kësaj ftese. Qëllimi kësaj konferencë është që Oda e Hotelerisë me aktivitetet e veta dëshiron që të sensibilizoj çështjet që janë më rëndësi për bizneset hotelere dhe turistike të Kosovës. Edhe vetë puna e Odës është ajo e cila merret drejt për drejtë me interesat e këtyre bizneseve. Vetë fakti që Oda ka një shtirje të gjerë, do të thotë ne kemi kërku konferencë për arsye se gjitha informata që na vinë ose inputet që na vinë prej rajoneve është arsyeshme që ne dëshirojmë në forma ndryshme që ti transmetojmë në përmjet juve që ti transmitojmë tek organet ose institucionet, pa mërësisht e janë ato lokale, apo janë ato qëndrore. E para që unë du si kryetar të thamë këtu, e falendrej drejtorin e estradës, i cili ka marrë informatat mjaftushme që të tregon, ti tregoj edhe shtetit, edhe administratës që nuk kanë qenë ato dhona që i kanë proklamu se estrada nuk pagun. Pra ndaj, përveç që kemi edhe kërkesa tjera, unë e lësh drejtorin që lidhe drejt për drejti, sepse edhe është përgjes, por edhe i ka informatet e saktë. Kryetar, faleminderit, përshëndetje gjithë shqyqyzve të ATV-s që janë live, po edhe medjave tjera që sot janë prezent, si gjithmonë në bashkëpunim me Odën. Unë do doja që sot zyrtarisht të informoj gjithë adhuruesit tonë, edhe ata që na kanë shoh, edhe ata që nuk na kanë shoh, sepse estrada është njëra prej tatim paguzve më të rregullt në Republikën e Kosovës. Shifra zyrtare, të cilat i kemi marrë nga drejtori i administratës tatimore të Kosovës, zotëri Ilir Murtezaj, të cilin do doja na më ndodhë dhe se departamentin që unë dhe heqë të falenderoj për transparencën, sepse ka vite që ka munguar transparenca e administratës tatimore të Kosovës ndaj bizniseve që janë të ati pagus të regull të bizniseve dhe profesioneve që ata i bojnë, kështë që unë edhe njerë du që t'ju informoj gjithve se estrada e Kosovës, që kjo që është e mire keshe, në kanë kritiku, në kanë shaj, kanë tojnë tas paguin të atem, po ju thëmë zyrtarisht që në vitin 2020, ku pandemije, kemi pagu 439.460 euro. Ta tim, me një rritje për 110% për vitin 2021, me 925.278, në vitin 2022 me 2.393.844, dhe viti që kemi lonë pas deri me datën 31.12, estrada e Kosovës ka pagu të atem 2.523.294 euro, pra janë këto shifra zyrtare të dërguara nga administratët të atemur e Kosovës me kërkes zyrtare nga Oda Hotelerisë Turistike e Kosovës. Me këto, po du që gjithë antarëve të Odës, gjithë antarëve të estradës, kolegëve të mi, kolegëve, instrumentistëve, artistëve, kamermanëve dhe gjithë ata që janë pjesë e estradës që kanë kry këtë kontribut ndaj shtetit, të inkurajoj që edhe më tutje të rritet sa më tepër, mirë po në kodër të kësaj, qëllimi kësaj konference pikërisht është që ne të kërkojmë nga shteti që
gjithsesi nga Parlamenti i Kosovës, që të përfundoj edhe leximin e dytë, sepse kam informatën e saktë që leximi i parë ka përfunduar, të përfundoj edhe leximin i dytë i ligjit për mbrojtjen e drejtave të autorit dhe luftimin e piratëve, sepse janë një dukuri e cila po e pengon zhvillimin e aktivitetit tonë, edhe këtu në këtë rrafsh ne jemi shumë të dëmtuar, sidomos nga mos leximi i këtij neni, që ne të kemi edhe mbrojtjen e drejtave të autorit në mënyrë që të inkurajohemi edhe më tepër që të paguajmë platën ndeshje. Faleminderit drejtor. Atëherë, kërkesë tjetër që ka ardhur nga terreni, gjithsesi nga këto biznesa, është që ne jemi vetëmit në rajon që paguajmë 18% të vëshën në akomodim. Me plot përgjësi për thamë, vetëmit në rajon që paguajmë për akomodim 18% të vëshën, tu njësë në kretë rajonën, Macedonia, Malizi, Shqipëria e kanë 6-7 maksimumin 8. Prandaj, pse ne bizneset tona të kanë këtë barë. Pjesa tjetër që duhet lidhëm është edhe kuponat fiskale. Por, për kuponat fiskale, unë e kësha nënë fjallën drejtorit ekzekutivi, cili është në gjarja dhe djenë ma në detalë. Sa di goshtë? Përshëndetje për gjithë, falenderoj media. Ne, si Udhë Hotelerisë e Turizmit, i kemi bërë kërkesë ministrit për takim dhe për regullimin e kuponat fiskal, njërë që kuponat fiskal le të kanë një total dhe jo mos vazhdojnë se cila porosi që dërgohet me një kupon fiskal. Për arsye se tash plus është vera, hapën terasa dhe në terasa i merë era. Ka dhe persona që kanë dëshirë me lujt me kupona fiskal dhe i gërvishin ata dhe vinë inspektorat dhe qojnë gjoba, qojnë tatime, qojnë denime për këto dukurit. Atëherë, në takimin që do të takime ta, edhe për nxarje tjera, rrëth kërkesa o të bizneser që na i përfaqësojmë, kërkojmë që të regulohet kjo qështje, për arsye se çdo kun është, edhe në rajon është një total në fund që dërgohet klientët që bënë. Edhe në markete është që për shemëll shkona im gjatë kejt, mallin, edhe në fund, kur t'jalshën fakturën, jalshën të arka. Pse mos me lëshu... E pam pra kështu së bashku një pjesë të konferences për media të departamentit të estradës, së Odës, hotelerisë dhe turizmit.